Shkarkimi i njërit prej figurave më të fuqishme në 12 vitet e fundit në radhët e VMRO DPMNE-s, Sasho Mihalkov, ka tronditur opinionin e brendshëm. Ai akuzohet nga Komiteti Ekzekutiv i kësaj partie, si ka bashkëpunuar me Kryeministrin Zoran Zaev për të siguruar 80 deputet për ndryshimet kushtetuese. Si pas analistëve, deri te ky bashkëpunim ka ardhur si pasojë frymës pro-perëndimore të ish strukturës së VMRO DPMNE-s. Izolimi ndërkombëtar i VMRO-s ka filluar vite më parë, ndërsa tani më kjo ka eksperduar dhe në fakt të zhvillimit e fundit të treguan që VMRO po dobësohet, ndërsa i duhet një orientim më të theksuar perëndimor, ndërsa shkarkimi i figurave qendrore të VMRO-s të përmendjes se tregon që krahun perëndimor i cili ka qenë në VMRO edhe gjatë paraardhjes në pushtet të LSDM-s pra kryeministri Zoran Zaev, tregon linjën e përhershme permanente në cilën VMRO DPMNE ka pasur historikisht dhe në fakt ka qenë grupin të cilën e një farforme nga kanalet të jashtme dhe të brendshme e ka ndihmuar Kryeministrin Zaev për të siguruar këta deputet. Kjo është me mjaft rëndësi dhe Mihalkovi ka pasur rol kryesor edhe para qeverisë përgjinëse me linjën amerikane, pra dreqen që e dha nga shefi sigurimit dhe tani po shihet që rolin e tij qendror në sigurimin e këtyre të themi jo zyrtarisht të deputetëve për të votuar ndryshimet kushtetuese, hapjen e kushtetutës Maqedonis. Megjithatë, sipas tij, nëse vjen deri tek amnistia, atëherë do të rënohet sistemi i drejtësisë në vend. Mihalkov dhe struktura rreth tij për LSDM-n ishin rrjeti krimit të organizuar, kurse sot janë shpëtimtarë të Maqedonisë. Selimi thekson se ndryshimet kushtetuese për çështjen shqiptare nuk do të pengojnë marrëveshjen e Prespës. Antagonizmat e thellë që janë në mes LSDM-s, pra antagonizmat ideologjik, pra majtist dhe gjathësisht siç është VMRO DPMNE, e kanë bllokuar këtë dhe kuptohet të involvimin e ashpër rus 10 viteve të fundit në Maqedoni, pra në partitë politike maqedonase dhe tek një pjesë e partive shqiptare. Pra kjo ka qenë një blokadë, tani është zhbllokuar ajo. Ajo që do të pasë kujdes dhe parasysh tani është që këta ndryshime të votohen dhe të shifen çështjet e amandamenteve të partive politike shqiptare. Nënkryetari i partisë Aleksandar Nikolovski gjatë konferencës për media, tha se për shkak të bashkëpunimit të ngushtë me kryeministrin Zaev dhe organizimit të një grupi për presion dhe blerje të deputetëve, Komiteti Qendror i partisë ka shkarkuar Mitko Jančevin në një votim të fshehtë dhe unanim. Është shkarkuar edhe Konstantin Bogdanov, ndërse i kemi ngarkuar komitetet komunale, që të ndjekin procedurë disiplinore dhe t'i përjashtojnë nga antarësia, Sasho Mihalkovin dhe Nikola Todorovin, për shkak të arsyeve të njëjta. Duam t'i urojmë koalicionit të ri kriminel Zoran Zaev, Vice Zaev dhe Sasho Mihalkov, tha Nikolovski. Pas vendimeve për përjashtimin nga partia për ish shefin e shërbimeve sekrete, Sasho Mihalkov, dhe për nënkryetarin e saj, Mitko Jančev, ka vendosur të përjashtoj edhe ish ministrin e shëndetësisë Nikola Todorov. Mihalkov akuzohen nga LSDM-ja se ishte përfshirë në kriminalitet të rënd, madje pjesa me madhe e përgjimeve protagonist kishin Mihalkovin.